5 vjet hetim iu desh Prokurorisë së Posaçme për të dërguar për gjykim 12 të pandehur për inceneratorin e Tiranës. Mes tyre bën pjesë Mirel Mërtiri, Klodian Zoto, si dhe 10 persona të tjerë bashkëpunëtorë në dhënien e koncesionit, përfshirë edhe dy të huaj. Ndaj tyre rëndon akuza mashtrim me pasoja të rënda dhe pastrim përmes krimit organizuar. Në krye të kupolës së grupit kriminal, SPAK thotë se qëndrojnë dy biznesmenët në arrati, Mërtiri dhe Zoto, të cilët nuk janë arrestuar asnjëherë, ndonëse janë shpallur në kërkim për të tre inceneratorët edhe të Elbasanit edhe të Fierit, si përgjegjës për krijimin e skemës së mashtrimit. Nga hetimet doli zbuluar se janë pastruar të paktën 20 milion euro, ndërsa u hodh dritë se vepra është kryer në vazhdimësi që nga momenti i lidhjes së kontratës koncesionare më 31 gusht 2017. Vlerat monetare janë marrë nga llogaria bankare e shoqërisë dhe injektoheshin në treg nga kompanitë fantazëm brenda dhe jashtë vendit. Ndërkaq, në prill të 2025-ës, Gjykata e Posaçme shpalli fajtor ish ministrin e Mjedisit Lefter Koka për inceneratorin e Tiranës. Ai u akuzua se shpërdoroi detyrën dhe u dënua me 3 vjet burg, dënim që me gjykim të shkurtuar iu ul në 2 vjet heqje lirie. Togat e zeza gjithashtu i ndaluan ish zyrtarit ushtrimin e funksioneve publike për 5 vitet e ardhshme. Dosja e inceneratorit të Tiranës ishte ndarë në tri fraksione. Në një prej tyre është edhe ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit Alqi Bllako. Ai u dënua për korrupsion, ndërsa gjykata vendosi që çështja ndaj tij të gjykohej veçmas. Bllako u dënua me 4 vjet burg, dënim që me gjykim të shkurtuar iu ul në 2 vjet e 8 muaj heqje lirie.